ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما من الله تجد مشيش مت مشروست الله جل جلاله الزوت نفتم تفرتيت فالندرهم ذا فتم بريتين ديهم ذا فالي كركهم الله جل جلاله ينوتم ايش نروي برسكيشس e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cilin do që Allahu xhalla xhelalu e udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kush ta humb prej saj, dhe cili do që e devijon udhën e drejtë, nuk mund ta udhëzojë në të drejtën askush tjetër përveç Zotit xhalla xhelalu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtetë. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij. Paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e të madhit Zot qofshin mbi të dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën që ai skicoi për mbar njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Zoti i Madh, Xhalla Xhelaluhu, i drejtohet mbar njerëzimit në Kur'an kur thot: O ju njerëz, frisojini Zotit tuaj, i cili ju krijoi për një vetje të vetme dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij dhe prej këtyre të dy bashk i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksojuni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajni lidhjet farafisnore, e dijeni mirë se Zotin e keni mbi kyçyrës mbi ju. Gjithashtu i madhi Zot Xhalla Xhelaluhu i drejtohet muslimanëve kur thotë: O ju që keni besuar, friksojuni Zotit dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Zoti do t'u afal gjunahet dhe do t'ju mundësojë që vazhdimisht bëni vepra të mira. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pa dëshim që ka fituar lumturin e kësaj bote dhe lumturin e botës tjetër. Gjithashtu i madhi Zot, Xhalla Xhelaluhu, na drejtohet neve muslimanve kur thot: O ju që keni besuar, frikësoni Zotit ashtu siç duhet me ju friksu, dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman të mirë dhe të vërtet. Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e sigurt, është fjala e të madhit Zot në Kur'an. Ska dyshim se orientimi më i mirë është orientimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. Gjithashtu nuk ka dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fenë e Zotit, bidatet. Çdo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhehenemit. Allahu xhalla xhelalu lutë me emrat e tij të bukur dhe me atributet e tij të larta të na ruaj neve dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët nga zjarri i xhehenemit. O Allahu Zot i gjithësisë, këta njerëz që kanë prezantuar sot në këto vende ku përmendet emri yt, kanë prezantuar se shpresojnë prej teje xhenetin. O Allah, këta njerëz kanë prezantuar se i friksohen zjarrit të xhenemit. O Allahu Zoti i gjithësisë, i jepua xhenetin, gjerësia e të cilit është më e madhe se gjerësia e qiellit dhe tokës. O Allah, ruaj robët e tu nga zjarri i xhehenemit, se pa dyshim, inna adhabaha kana gharama, dënimin të është i ashpër dhe shumë i rëndë. Ne, o Zot, zjarrin e kësaj bote se durojmë, nxehtin e kësaj bote se durojmë, ftohtin e kësaj bote se durojmë, e jo më, o Zot, ju në të durojmë,
ndëshkimin dhe dënimin në zjarrin e xhehenemit. Prandaj o Allah o Zot i gjithësisë, na ruaj nga zjarri i xhehenemit dhe na jep xhenetin. Amin. Çdo njeri që studion Islamin do të gjejë se Islami është një sistem dhe një alternativë e të jetuarit, një sistem jetese, po ndryshe nga alternativat njerëzore, është një sistem i të jetuarit me origjinë hyjnore, i ardhur nga Zoti i gjithësisë, që njeriu ta lumturojë në botën tjetër dhe në jetën e kësaj bote, pse jo? Për këtë arsye në Islam ne do gjejmë tematikat e jetës. Çdo gjë që ka të bëjë me jetën e njeriu, ti do të gjesh alternativën islame për mënyrën se si e trajton këtë pjesë të jetës, sepse kjo është feja dhe ky është besimi dhe do të ishte i mangët dhe do të ishte problem qofse feja dhe besimi do të merren vetëm me abdesin apo vetëm me namazin apo vetëm me agjërimin. Feja përfshin dhe kuron çdo detaj të jetës së njeriu. Për këtë arsye sot do shkojmë diku në një nga këto pjesëza të bukura të Islamit që trajton në lidhje me jetën e njerëzit në familje. Është traditë e Islamit që kur dikush martohet i bëhet një lutje profetike, një urim dhe një bekim profetik. Ky urim dhe ky bekim profetik është barakallahu lekuma wa baraka aleikuma wa jam'a bainakuma fi khairin. Po ta përkthejmë në gjuhën shqipe, Allahu ju bekoft, Allahu dërt mbi ju mirësitë dhe begatitë e tij, Allahu ju bashkoft me të mira dhe me lumturi, si në jetën e kësaj bote dhe në jetën e botës tjetër. Nëna e besimtarve, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, komentoi një ajet kuranor. Dhe shumë prej njerëzve kur e lexojnë këtë ajet kuranor nuk e din komentin. Thot Zoti xhalla xhelaluhu, Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. O Zot, na jep të mira në këtë botë, të mira në botën tjetër dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit të xhehenemit. Nëna e besimtarve kur e komenton këtë ajet kuranor thoshte, të mira të kësaj bote, të mira të kësaj bote, ka për qëllim Zoti gruan e mirë, një bashkëshortet të mirë. Pejgamberi Zotit sallallahu alejhi wasallam në një hadith thot, kur të lutet në njëri për jush, le të lutet, ose kur të luteni për dikë për martes, lutuni duke thënë, Allahu ta dhash një grua, një bashkëshorte, që sa herë sheh ta kënaj synin. Sa herë urdhron të bindet. Dhe sa herë që ti mungon nga familja, çon në vend detyrimet dhe përgjegjësitë, duke të ruajtur nderin, pasurinë dhe familjen. Gjithashtu pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam orienton për pjesën tjetër, duke thënë: "Idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Nëse ju vjen një njerëz i cili ka fen dhe besimin, ka moralin dhe edukatën dhe karakterin, atëherë jepja një ati dhe dorëzoja një ati vajzën tuaj. Gjithashtu pejgamberi i Zotit sallallahu alejhi vesellem do të porositë duke thënë, khairukum, khairukum li ehlihi, wa ana khairukum li ehli. Më i miri në mesin e besimtarve, është ai që është më i miri me bashkëshorten e tij. E nuk ka dyshim se unë jam shembulli më i mirë në lidhje me raportet bashkëshortore, sallallahu alaihi wasallam. I madhi Zot xhalla xhelaluhu në Kur'anin famëlar e trajton një jetën bashkëshortore si një mrekulli për mrekullive të Zotit. Si një mrekulli për mrekullive të Zotit. A don ta dish se ka Zot mbas kësaj pune apo jo? Mbas këtij krijimi, mbas këtij universi. Do ta dish se ka Zot? Allahu në Kur'an jep me 10ra dhe qindra dhe mira argumente që njerëzit kuptojnë se kjo botë ka një Zot pasaj që e mbikëqyr. Dhe ndër këto 10ra mira argumente që Zoti jep për fuqinë e tij dhe për ekzistencën e tij, thot: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Për argumenteve dhe mrekullive të Zotit
është se Zoti për ju krijoi bashkëshortët tuaja. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. E Zoti mes jush dhe bashkëshortëve apo bashkëshorteve ka vendosur dashurinë, mëshirën dhe prehjen dhe qetësinë. Dhe mbyllet ajeti duke thënë i madhi Zot, inna fi dhalika la ayatin li qawmi yatafakkarun. Nuk ka dyshim se në të tilla fakte dhe argumente dhe mrekulli ka argumente të pamohueshme për njerëzit e mençur. Dhe ne sot inshallah taala do të ndalemi pikërisht në këtë, do të hedhim pikërisht dritë mbi këtë pjesë të jetës së njeriu për cilën njerëzit kujtojnë se Islami nuk trajton tema të tilla. Islami thot falu, lutu, agjëro Ramazanin dhe kaq, mbroj feja. Ose një islam të cilin ja shet njerëzimit, media ose armiqtë e islamit që faktikisht nuk ka të bëjë fare me islamin dhe nuk ka fare lidhje me islamin. Dhe se hoxhallarët, imamlarët duhet punojnë që t'ju paraqesin njerëzve dhe këtë fytyrë të islamit që njerëzit nuk e dinë, që të kuptojnë se më të vërtet islami është fe e jetës, që të kuptojnë se islami nuk është se ka vetëm bëj mos bëj. Ky është urdhë dhe kjo është ndalesë. Ky është haram dhe kjo është halal. Feja e Zotit i ka të gjitha brenda. Për këtë arsye thash, trajtojmë sot së bashku ose të hedhim dritë, sepse trajtimi normalisht nuk mund të jetë në një hutbe, të hedhim dritë mbi disa fakte që orienton islami, feja islame dhe dietarët e islamit për ta mbajtur të gjallë dashurinë mes bashkëshortëve. Nga që dashuria në islam nuk ka një ditë. As nuk mund festohet në një ditë. Në momentin që ka një ditë dhe festohet në një ditë, do të thotë se ajo më nuk është dashuri. Një dashuri e cila nuk është e gjallë dhe aktive gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë 24 orëshit. Ajo pastaj vjen dhe ftohet dhe pasojat i vuan radh par personi i cili nuk po ushqen ashtu siç duhet dashurinë dhe pastaj familja dhe pasojat vin, shko në dyert të gjykatës dhe shih se sa është numri i divorcit, si është rritur çmendërisht. Pse? Sepse dashuria që Zoti Xhellal Xhelaluhu i jep dy njerëzve që martohen është si një dhuratë e çmuar. Po që më pas lihet tek personi, nëse e ushqen, nëse e kultivon, nëse e ruan, nëse e mbron, jep frytet e saj. Ose për ndryshe, zgjidhja është divorci, Zotin na ruajt. Allahu na ruajt. Për Zotin, po lexoja statistikat e divorcit. Për Zotin të rënqethet mishi. Pse? Sepse nuk ka edukimin e duhur. Dhe se njerëzit e kanë marrë këtë çështje, hajde, tafti bafti, dali ku dali, se funda fundit është miratu dhe ligji i bashkëjetesës, e çfarë problemi ka. Ndërkohë që muslimani në jetë nuk ka kohë të bëj prova, sepse kjo jetë nuk dihet se sa zgjat. Për këtë arsye edhe muslimani e marr martesën si aktin ose si një prej akteve më të rëndësishme që ndërmerr në jetën e tij. Thot Zoti, wa qad akhadna minkum mithaqan ghalidha. E prej jush kanë marrë besën e rënë. Celebrimi me anë të nikahut konsiderohet besa e rëndë që djali dhe vajza, burri dhe gruaja, bashkëshorti dhe bashkëshortja japin në radhë të parë përpara Zotit, pastaj përpara njerëzve. E martesa nuk është lojë, as nuk është shaka, as nuk është provë. Shohim si shkon, pastaj shohim se çfarë do të bëhet. Dhe kjo hutbe ka një titull që quhet thuaj jo sjelljeve apo veprimeve të mëposhtme nëse do një jetë të lumtur bashkëshortore. Moho sjelljet dhe veprimet e mëposhtme se shpresojnë prej të madhit Zot Xhellal Xhelaluhu që jeta bashkëshortore të jetë një jetë e lumtur inshallahu taala. Jo për një martesë
e cila nuk ka njohuri të mëhershme, nuk mund të ketë martesë suksesshme dhe bashkëshortësi të suksesshme nëse gjërat i zgjidhen të tjerët. Siç ka pas ndodhur në kohën e Zemanit, ku e njifte burri ose dhëndra e njifte nusën natën e martesës. E fatkeqësisht gjithë kjo bëi në emër të fesë dhe të besimit. Ndërkohë që në kohën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, vjen një vajzë tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe i thotë: "O pejgamberi i Zotit, më ka martuar babai pa lejen time." "Po mirë moj bi, ti çfarë mendon?" "Tha, unë nuk e dua të burr." "Si marton baba mu pa e ditun, pa pasur pëlqimin tim?" Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Kjo martesë konsiderohet e prishur, e shfuqizuar e pavlefshme." Pastaj vjen mbas dy ditësh tek pejgamberi i Zotit. Thotë pejgamberi i Zotit. E thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Po." Thotë pejgamberi i Zotit: "Kam vendosur që të martohem me atë djalin." Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Po pse ti e the atë që the më përpara, gjojnë i gruan e menqur muslimane që ka jetuar në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Deshta tha që këtë punë baballarët mos ta bëjnë rrugë dhe ligj për vajzat e tyre." Vjen një djalosh, vjen një grua tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë pejgamberi i Zotit: "Jam feju me filanin." I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "A e ke parë? A e ke shikuar?" "Shihe mirë," tha, "se në sytë e ensarve ka një plaçk të bardhë." "A ka një që se ka të bardhë synin?" Por se qëllimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte që martesa nuk mund të jetë e suksesshme nëse njeriu nuk ka njohuri të mëhershme, nëse njeriu nuk ka dijeni të mëhershme për partnerin e jetës, i cili do të jetë shtylla e shtëpisë në rastin e burrit dhe edukatorja e fëmijëve në rastin e bashkëshortëve. Jo, nuk jeni të barabart, nuk jeni njësoj. Thoshte njëri prej hoxhallarëve tanë në Medinë, dhe shkaku më i madh që lindin problemet bashkëshortore është se kujtojnë bashkëshortët se janë njësoj. E faktikisht, shkencërisht, fetarisht, psikologjikisht, nuk janë njësoj. Burri ka natyrë dhe karakter tjetër dhe femra ka tjetër. Ata janë të barabartë në raportet me Zotin xhelel xhelalu, në të drejta dhe në detyrime, ndërsa natyra është këtë tjetër. Prandaj mos e trajto bashkëshortën sikur ti jesh duke trajtuar një mashkull. Dhe mos e trajto bashkëshortin sikur ti jesh duke trajtuar një femër. Është natyrë tjetër. Studioje natyrën e partnerit të jetës tënde. Jo bashkëshortit ideal, po qëndroj bashkëshortit real. Shumë prej grave ose bashkëshortes, shumë prej grave ose prej burrave, prej djemva, apo prej vajzave, kanë një bashkëshort ideal në mendje. Dhe vjen një moment që përballen me një realitet krejt tjetër. Atëherë neve duhet mësohemi me realitetin. Ai princi i kaltër ose princesha blu, nuk e di se si mund të jetë rasti tjetër, është diçka që quhet ideale, bota ideale, ndërkohë që realiteti është e pamundur të gjesh të përsosur në këtë botë. Sa je në këtë botë është e pamundur të gjesh përsosur. Pse? Sepse përsosmëria i takon vetëm Zotit. E përderisa vetë ti si burr nuk je përsos, atëherë çfarë kërkon të përsosur në pjesën tjetër? Nëse ti moj motër vetë nuk je përsosur, atëherë shkërkon përsosmëri. Po atëherë çfarë të bëjmë? Të zbresim nga idealja në reale dhe çfarë ka të mira t'i ruajmë dhe t'i kultivojmë dhe çfarë ka të këqija të mundohemi t'i largojmë, t'i shapisim, t'i zbusim, t'i minimizojmë e kështu me radhë. Jo, mos prit që të vit kërkoj falje, po jiti i pari që kërkon falje. Kjo vlen për të dy. Pa nëse ndodhë diçka në shpi, më i mençur dhe më i urtë është ai i cili, është ai i pari i cili e thyn akullin. Se të ngresh barriera është e lehtë, po mençuria qëndron tek ai i cili din si të largoj barrierat dhe din se si të zgjidh problemet.
jo teprimit me fjalë ose rëndesës në fjalë. Dhe kjo vlen më shumë për bashkëshortët. Kur jashtë shtëpive nuk ju shkojnë punët mirë, e rinë si pula jashtë shtëpisë, e gjithë mllëfin, hallet dhe problemet jashtë mureve të shtëpisë, gjejnë një vend për t'i shkarkuar, e ky vend është bashkëshortja e shkretë. Po kështu dhe në rastin tjetër, gruaja gjithë ditën në shtëpi, për shembull, ose nuk ka pas mundësi të flasë, thonë shkencërisht, njeri ju fletë 4500 deri në 5000 fjalë në ditë, mesatarja. Ça ndodh me burrin e shkretë? Më thoi zë i shkretë. I harxhon 4500, 5000 fjalët jashtë, me shoqnin, me hallet, me problemet e gjitha. E kur vjen në shtëpi, i kanë mbaru, ka mbaru fjalori. Ndërkohë që gruaja me fëmijët e me hallet e shtëpisë mund të ketë përdor për shembull 100, 200 deri në 500. Kështu që ajo do të përdorë, do të plotësoj normën. Dhe ajo fletë, do të plotësoj normën. Është natyrshmëri kjo punë. Ndërkohë që burri nuk ka çfarë të japë më, është mbaru fjalori për burrin. Prandaj duhet të qenë të kujdesshëm dhe mos më rënduar palën tjetër me fjalë, sepse ka momente ku gjithë se cila prej palëve ka nevojë për kohë reflektimi. Ka pas një ngarkesë x caktuar dhe ka nevojë për qetësi. Vjen pala tjetër dhe vazhdon prapë ta ngarkoj dhe në rastin e burrit çon kjo në jo normalitet në sjellje dhe në rastin e gruas çon në ngarkesë dhe mbi ngarkesë që mund çojë deri në thyrjen e saj shpirtërisht. Jo këshillës së drejtë për drejtë. Mundohu ta zbukurosh këshillën. Qortimin, zbukuroje. Si thot populli nga Kina. Ti thuaj çka ke për të thonë, po bjer i larg e larg. Kjo vlen për të dy si qeshin burrat. Kujtojnë se e kanë vetëm me burrat. Ose vetëm për burrat. Kjo vlen edhe për gratë. Edhe ne kur t'u themi diçka grave tona, bashkë kanë gabuar, kanë nuk e kanë zgjidh atë detyrë që kanë pas, detyrën e shtëpisë. Jo drejt për drejt, jo qortim, jo nxehje, nuk zgjidh asnjëherë punë. Jo përpyetjet që s'kan asnjëherë fund, dhe kjo më shumë vlen për gratë. Pa edhe burrat nga njëherë bojnë si gratë. Ndo njëherë gratë pysin dhe pysin, o du t'ja gjejnë fundin, e s'kan për t'ja gjetë në njëherë, po nga njëherë burrat morin pozicionin e grave, edhe fillojnë pyetjen me listë. A ky është problem? Mos paragjyko dhe mos mendo keq. Arsyeto. Skepse të mendosh keq, skepse të paragjykosh. Jo ma bëri për këtë arsye apo për atë arsye. Merri gjërat thjesht. Sepse janë punë zemre pastaj ti po futesh në një botë që nuk e njeh krejt, që nuk e njeh fare. Që është bota e shpirtit, bota e të brendshmes, që vetëm Zoti gjithësisë e njeh. Atëherë, trajtoje bashkëshortin ose trajtoje bashkëshorten në bazë të asaj që të paraqet dhe mos e lodh veten tatë duke u futur në detaje shumë. Mos e nënvlefso punën që bën për ty. Mos e nënvlefso. Si burri për rastin e bashkëshortes, po edhe bashkëshorte për rastin e bashkëshortit. Mos e nënvlefso. Erdhi një burr për t'u ankuar tek Omeri radhiyallahu ta'ala anhu. E kur shkoi atje afër shtëpisë Omerit, ngjoi zhurmë të madhe atje. Tha mos tha. Kur halifi tha i boga gruaja zhurmë tha, po ikën shfiun. E kur po dilte nga gardhi i shtëpisë Omerit, Omeri kaloi nga dritari dhe e pa një njeri që po kalonte. Tha o filan Irad, ej tha, çfarë ke tha? Tha jo, s'kisha gjë. Po ata gjë e kishit ti tha, po çfarë ishte? Tha, po bon allafe me grunë, tha, erda për të këshilu me ty, tha. Kur në gjova këshbja jote, tha, bërtis të gruja më shumë se sa ti, tha, shta, kur Omerit, radiallavën, kur Omerit i nodhën të muabete, ikë më mirë shpirë i ratë. Dhe qeshe Omerit, radiallavët, aranë, dhe i tha, ushqimin, kush ta përgatit? Tha, gruja, tha, kush ti lanë robat? Tha, gruja, s'ka pas
si në këtë kohë që ngjonet e gatshme, ka lavatrice, ka tharse, ka lavastovilje, hu, gjitha gruaja i bënte. Tha, kush ta bën këtë, kush ta gruaja, gruaja, po mirë, tha, nuk ja vlen, tha. Gjithë të ministri në qeverinë e familjes, ja ke dorëzu gruas, a nuk duhet me eduru? Mos i përhap sekretet familjare. Kjo vlen për të dy, po më shumë për bashkëshortët. Shtëpia ka sekretet e veta, që duhet ruhen dhe duhet konsiderohen të shenjta. Ska pse të hyj askush në sekretet e familjes. As mami, as babi dhe askush tjetër. Janë probleme familjare. Janë gjërat familjes ku burri gjen prehjen dhe qetësinë tek bashkëshortja e tij dhe shprehet, po kështu edhe e kundërta. Bashkëshortja gjen prehjen dhe qetësinë tek burri i saj dhe shprehet, prandaj jo, mos i nxirr sekretet e familjes. Qofshin këto sekretet e familjes së re, që është çifti, apo qofshin këto sekretet e familjeve të mëdha, prej së cilave ose prej të cilave ka buruar familja e re. Jo, mos fut në problemet bashkëshortore të tretë. Burri mençur dhe grua e mençur, bashkëshortë të mençur janë ata cilët i zgjidhin vetë problemet. Ska pse të futet askush në problemet bashkëshortore. Kjo është më e mira. Kjo është më e mira, po nëse nuk ka zgjidhje, është normale që të futet dikush i tretë për të zgjidhur problemin. Largoju ose jo rutinës. Mos i ngjyrat gjithmonë njësoj, po i njëjti muhabet, po i njëjta gjë, po i njëjta situatë, po të njëjtat fjali, po të njëjtat situata, bëje jetën bashkëshortore sa më të ndryshme. Se, dhe sidomos kur bëhet fjalë për pjesën intime të jetës bashkëshortore, sa më romantike. Sepse është një prej sekreteve të lumturisë bashkëshortore dhe kjo pjesë. Dhe sipas disa statikave perëndimore që kam lexuar, numërohej në perëndim shkaku më i rëndësishëm që i çonte njerëzit në divorc ishte pjesa intime e pazgjidhur mes bashkëshortëve. Për këtë arsye, gjithë secila prej palëve pastaj gjen një rrugë e cila është haram për të plotësuar nevojat që gjithë secili ka fiziologjike që Zoti ka krijuar si tek mashkulli dhe tek femra. Jo, mos bëni analogji dhe krahasim kur bëni muhabet në shtëpi me jetën e të tjerëve. S'ka kuptim që ti thush burr, ti thush gruas, a filanja, bravo, ajo mashallah. Ajo pa, ajo është grua. Kujt po i thu? Pse i thu? Çfarë do të bësh? Ku do të arrish? Po kështu dhe nuk ka kuptim që gruaja ti thot burrit, ai po, ai mashallah, ja bën, i plotson. Çfarë po bën? Ku do ta çosh familjen? Dhe kjo është një gabim të cilit çifti ose familja prapë ose bashkëshortët duhet i largohen nëse duan që më të vërtet kenë një jetë bashkëshortore të lumtur. Mos i nënvlefso prindit e bashkëshortit ose të bashkëshortës, as të afërmit e tij ose të afërmit e saj. Mos i nënvlefso. Sepse ka të bëjë shumë në raportet mes bashkëshortëve, respekti ndaj prindërve. Normalisht që këto janë disa prej porosive që i kemi nxjerrë nga porositë dhe këshillat që japin dietarët e Islamit për një jetë sa më të lumtur dhe për një jetë dhe për një alternativë islame për një jetë të lumtur bashkëshortore, do ta plotësojmë inshallah taala në hutbën e dytë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innehu huwa al-ghafuru rahim. Kërkojeni Allahu xhalla xhelalu në këto momente çfarë doni, sepse janë momentet më të mira që Zoti ka premtuar se i përgjigjet lutjeve të robëve të tij. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa kafa wa salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, emma ba'd, falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu
mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtaret që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ne muslimanët besojmë se prej dhuratave më të mira që do të ketë njeriu në xhenet është dhurata e ruajtjes së kurorës nga kjo botë për në xhenet. Për këtë arsye dhe Islami i kushton shumë rëndësi jetës bashkëshortore, sepse më të vërtet në xhenetet e Zotit një prej mirësive më të mëdha që do të përjetojë njeriu, një prej se mirësitë e xhenetit nuk kanë numër dhe kufizim, është jeta bashkëshortore atje. Dhe ai që erun nga kjo botë për në botën tjetër, normalisht që do të jetë edhe më i lumtur se sa të tjerët. Ne kur lexojmë Kur'an për shembull ose hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam, lexojmë aty për gratë e xhenetit, për hyrit e xhenetit. Ti je i sigurt se një grua e kësaj bote, nëse fiton xhenetin, është më e mirë se sa me mira dhe me qindra mira gratë xhenetit. Pozicioni i gruas së kësaj bote besimtare, që fiton xhenetin me bashortin e saj, në krahasim me gratë e xhenetit që janë hyrit e xhenetit, që s'kan pas fare kontakt me jetën e kësaj bote, është si shembulli i mbretëreshës me princeshat. Ky është diferencimi. Për këtë arsye dhe Islami kushton shumë rëndësi ruajtjes së familjes, ruajtjes së nikahut dhe celebrimit dhe kurorës martesore, sepse ne shpresojmë që të jemi me gratë tona në xhenetet e Zotit. Ashtu siç edhe gratë tona shpresojnë që të jenë bashkë me ne në xhenetet e Zotit, mirë po normalisht është një armik i cili i ka zënë rrugën kësaj pune. Ai armik quhet Iblisi, Shejtani, djalli i mallkuar ose më shqip dreqi. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam thotë: "Në çdo ditë Shejtani i mallkuar vendos fronin e tij mbi oqean dhe i fton të gjithë shejtanët e botës mëngjes." Për këtë arsye mjesi është me bereqet, ka marrësi se gjithë shejtanët kanë ikë mbledhje. Ne muslimanë në kohën e mëngjesit, kur duhet filloj jeta me bereqet, e arrasim gjunin. Pse? Se shejtanët janë të angazhuar dhe zgjohemi atëherë kur shejtanët fillojnë punën. Të gjithë mblidhen atje dhe i paraqesin Iblisit, djallit të madh, i paraqesin raportin ditor. Vjen i pari, thotë, ju vuna filoni derisa vëllë. Mirë, thotë, po s'ke bën asgjë të madhe. Vjen tjetri, thotë, ju vuna filoni derisa ranë moralitet. Thotë, mirë, po s'ke bën asgjë të madhe. Vjen tjetri, raport, shpejt. Bëhet fjalë për çështje gajbi, ëh, nuk janë si parametrat tona. Derisa vjen njëri, thotë, o shejtani, thotë, o kryetar. Thotë, po. Thot, unë një vuna, thot, filanit dhe filanës deri sa i ndave. Ti thot, po, bravo të qoftë, hajtë i pëtu në front. E heqë djalli kurorën e ti, ja e pëti dreqit vogël ca minuta sa të gëzohet, dhe pas ta ja merë prapë, bësë këtoni se ale. Dhe i jep forës dhe energji për të vazhdu në këtë fush. Ti eshi sigurt se për balë jetës bashkëshortore është dreqi i cili donë që kjo jetë bashkëshortore më së vazhdojë. Prandaj ti duhet të kesh parasysh si burr, si bashkëshortë, dhe ti duhet të kesh parasysh me motra ime, si bashkëshortë, se dreqi ju ka futë kësaj rrugë me shumë seriozitet. Prandaj duhet të kesh parasysh këtë fakt gjithmonë. Mos kujto se djalli flen gjumë. Mos kujto se flen gjumë. Prandaj nëse ka diçka që nuk shkon, mund të jetë edhe ngacmimi i kujt, i Iblisit. Prandaj nëse ndodhë diçka, kape gruntate, puthe, dhe thuja, unë dhu bilajmi në shejtanin rajim. Ska më përta kënaj shejtanin. Nëse ndodhë diçka për i burit tënë, me motra ime, mësë mbaj zemrim, mësë mbaj inat, nuk flet, shko puthe me zorë, për qafoje, dhe thuja, unë dhu bilajmi në shejtanin rajim. Jo, valaj, nuk ka për në ndarë shejtanin. Kjo është grua e menqur, dhe kjo është burri menqur. Letë vazhdojmë me jotë, që nuk duhet i kemi për një jetë bashkëshortore të lumtur.
Serioziteti, ngrysja e vetullave, bashkimi i vetullave, nuk bëjnë dobi në jetën bashkëshortore. Nuk zgjidhin problem. Mund të jeni laç në momente të caktuara, ama nëse kjo bëhet tradit, atëherë nuk je i suksesshëm dhe nuk mund të ketë lumturi. Jo, larg xhelozisë së urryer. Ka xhelozi të pëlqyer në Islam, por ka edhe xhelozi të urryer. Xhelozia e pëlqyer është ajo xhelozi që ka çdo mashkull, çdo burr për bashkëshorten e tij, absolutisht për familjen e tij, për fëmijët e tij. Dhe urryer është ajo lloj xhelozie për të cilën njeriu nuk ka argumente dhe fakte. Thjesht xhelozon, bëhet me vezvese. E ky pastaj është smur mendor. Po kjo gjë mund ndodhë edhe ke krahu tjetër. Isha një ditë me një vëlla, çdo 3 minuta merrte gruaja në telefon. Derisa një moment tha, "Më në hosh ta përgjigjë u ti tha." Që të besoj që jam me hoxhën. E kjo është problem pastaj. Kjo nuk quhet xhelozi e pëlqyer, por kjo quhet xhelozi e smur, e cila nuk mund ta bëj jetën bashkëshortore të lumtur. Jo të ngrënit vetëm. Thotë anjoni, për çfarë ka të bëj shumë? S'ka kuptim. Që bashkëshorti ushqehet vetëm ose bashkëshortja ushqehet vetëm. Të presin njëri tjetrin, të ushqehen me njëri tjetrin. Edhe nëse ka ngrënë, s'ka gjë, bëj sikur se Zoti i madh do të shtojë dashurinë mes tyre. Tani na bën Allah për këtë fjalin, jo larjes në dush vetëm. Absolutisht. Ishte pejgamber Muhamedi alayhisalatu wassalam. Thotë nëna e besimtarve, sa herë që lahej, laheshe me mu, sallallahu alaihi wasallam. Dhe lozni aty në dush. Lagni njëri tjetrin, lozni me ujë. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pse duhet kemi turp ne me thonë një gjë të tillë? Pse muslimanët nuk duhet krenohen me figurën më të lartë që ka parë historia e njerëzimit, edhe në jetën e tij intime bashkëshortore, sallallahu alaihi wasallam. Jo për një jetë bashkëshortore të një çifti që nuk din artin e puthjes. Është shkencë dhe art që duhet mësuar. Beqarët na bëjnë halal. Po edhe beqarët duhet ta mësojnë, sepse do t'i futën dhata një ditë punës. Për Zotin, është një prej sekreteve të jetës bashkëshortore të lumtur të dish si ta menaxhosh puthjen. Nëse mosha e vjetrit na bën Allah. Megjithse kjo punë nuk një mosh. Alhamdulillah, shqyqy që po i shofë mjerë gjëmotin duke qesh për ditë gjëmojë. Alhamdulillah. Mos haro e fundit fare, mos haro mirësit e kaluara prej bashkëshortit tënë ose prej bashkëshortes tënde. Mos i haro mirësit e kalume, mos i haro sakrificat, mos haro që ka qenë pranë teje në momentet ndoshta më të vështira dhe dëgjizive të jetës. Mos e haro të mirat. Mos e haro të mirat, se kush haron të mirat e njerëzve, haron edhe Zotin e tij. Mësohu ti thush faleminderit. Allahu të shpërbleft, Zotit nderoft, Allahu të dhon xhenetin. Mësohu. Sepse pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam ka thënë, nuk din të falenderoj Allahun a i që nuk din t'i falëndrojë njërzit. I lutëm Zotë të Gjellë Gjellalu, me emrat e ti të bukur dhe atributet e ti të larta, na e kthej jetën bashkëshortore në këtë botë në një mini xhenet, në një mini parajs, për Zotin, nëse jeta bashkëshortore është e sukseshme, të bohet dynjaja xhenet. E nëse nuk është e sukseshme, të kthehet në një ferë
Allahu na rujt. O Allahu Zot i gjithësisë, bëj jetën tonë bashkëshortore një mini xhenet në jetën e kësaj bote. O Allahu Zot i gjithësisë, na bashko me bashkëshortet tona në xhenetet e tua më të mira, me familjet tona në xhenetet e tua më të mira, me fëmijët tonë në xhenetet e tua më të mira. Amin. O Allah, na bashko me muslimanët dhe me muslimanet në xhenetet e tua më të mira. O Allahu Zot i gjithësisë, mos lër në mesin ton sot, në këtë ditë xhumaje, me që ne folëm për jetën bashkëshortore, probleme mes çifteve pa e zgjidh. O Allah, derd lumturinë tënde, o Allah, derd qetësinë tënde, o Allah, derd mëshirën tënde mbi çdo familje, o Zot i gjithësisë. Amin. E mbyllim të hutbe duke përmend dy gjëra të rëndësishme. Një islam i cili e trajton dashurinë në të tilla principe, nuk ka nevojë pse ta kufizojë atë me një ditë. Dhe se në islam ne muslimanët nuk njohim festa tjetër, festa të tjera përveç Bajramit të Fitrit, Bajramit të Kurbanit dhe festa e ditës së Xhuma dhe festa e dasmës dhe martesës. Kështu që ajo festë do të festojnë njerëzit që nuk e njohin konceptin e dashurisë, nuk është festë islame dhe ne nuk e festojmë. Është një festë pagane, e cila thjesht mori ngjyrim fetar në një periudhë të caktuar të historisë së njerëzimit. E mbyllim të hutbën duke dhënë salavatet dhe selamë mbi pejgamberin e Zotit Muhammedin alayhi salatu wasalam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.